Pas një rrugë të gjatë nga Moska, profesori i filozofisë bërrin në Shqipëri. Këtë herë, më i përgatitur për të qenë pjesë e ndryshimeve të mëdha që priteshin të ndodhnin. Ngjitja e shkallëve të pushtetit dukej se ishte e natyrshme për Sejfullah Malëshovën, një komunist me kokë të madhe, antar partie në Bashkimin Sovjetik prej vitit 1927, ai shihej nga Enver Hoxha si njeriu që do të frymëzonte masat. Në kohë rekord, Malëshova zgjidhet sekretari i Frontit Nacional Çlirimtar dhe më pas ministër për propagandën dhe kulturën popullore. Por pavarësisht popularitetit në rritje, mendimet e tij jo gjithmonë rezononin me vijën zyrtare. Pika kulmore vjen në Berat, gjatë plenumit të dytë, ku në analizën politike të luftës, ai kritikon partinë dhe denoncon përdorimin e dhunës. Pavarësisht toneve të ashpra, Enver Hoxha zgjodhi ta tejkalonte përplasjen, por pa e harruar. Taktikisht, Malëshova i shërbente më shumë si aleat në atë kohë. Për këtë, Malëshova u caktua në krye të reformave kryesore në vend, si dhe u mor me përgatitjet e zgjedhjeve të vitit 1945, ku u zbatua një politikë e hapjes së frontit komunist për të gjithë. Por për partinë, ishte thjesht një lëvizje strategjike për të fituar zgjedhjet. Pasi morën pushtetin me 93% të votave, komunistët nisën të tregonin fytyrën e vërtet. Ata filluan me një herë të eliminonin kundërshtarët dhe ata që mendonin ndryshe brenda partisë. Koha e shpagimit për të gjithë kundërshtit dhe kritikat kishte ardhur edhe për Sejfullah Malëshovën. Me vendim unanim të byros politike, ai u akuzua për politikat e ndjekura në ekonomi, si dhe për marrëdhëniet me Perëndimin. I etiketuar si oportunist, ai u internua në Fier, ku do ta mbyllte jetën i vetmuar, në një nga lagjet më të varfra të Fierit, në 1971.